Futbollin ti kështu në përditshmëri? Me futbollin jam shumë i afërt, po shumë shumë për futboll nuk di. Du m'ju tregu që e favorizoj Real Madridin, si trajneri. Boll mirë Boll po dyshe? Boll mirë po dyshe. Prej që di me këshy futboll jam me Realin. Sa i përket këtij kampionati që kum pa loj dhe sa marrë vesh unë futboll, Franca dhe Spanja jam aty. Kush do me marra qefi jam, është Portugalia. Sholla do në zoti, është edhe Cristiano Ronaldo me. Pse në këtë Ku bote? në këtë debatin Këto i Messi, pëlqej Velorikut. në këtë debatin Messi Ronaldo je fan si Ronaldo, sa? I gjithë, i përbetum. Po nesër është një përballje shumë e vështirë. Portugali Spanjë. Aty ndoshta do dihet më saktësisht se kush Nesër të kallzoj kush kanë. Ma të të këshyri lojën. Kur të këshyri. Vik, si futbollist i lirë, apo ki ko? Unë Na përcjell.